burrat apo gratë, Arbër, cilët janë më të aftë për të negociuar? Atëherë, për qenin dërshëm dhe kjo është bindja ime e plot, është se për këtë nuk ka një përgjigje të saktë. Ta, negociata nuk ka këtë. Dhe se të më thoi e një. Që janë më të zotë se tjerët. Një person, në fakt dhe unë e besoj këtë me bindjet plot, është i aftë për të bërë në negociatë bas të aftësive ti ose të saj, si që janë aftësia për dëgjuar, për të kuptuar dhe për të menaxhuar marrëdhëniet, dhe ky është thelbi gjithçka, pra marrëdhëniet me njerëzit.